Njoftova pak më parë në fillim pikërisht të kronikës lidhur me dhënien që lamtumirës fundit Ariela Muratit. Do të flasim, do të diskutojmë në këto momente për disa minuta me sociologun e mirënjohur Gëzim Tushi. Zoti Tushi, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Një ngjarje shumë e rëndë, vrasja e Ariela Muratit, një krim i dyfisht, natyrisht ka tronditur mbar opinionin publik dhe pa dashur as pak të lëndojmë edhe më shumë të afërmit, në fakt që të dyja familjeve. Çfarë do thotë kjo nga pikpamja e një fenomeni social? Për te i rastit që është vërtet i dhimbshëm, është tragjik, është i pa imagjinueshëm, është i përbindshëm, është i llaktarshëm, është jashtë çdo përfytyrimi normal dhe kam përshtypjen që kjo antikultura e krimit po zgjerohet aq shumë në shoqërinë tonë. Po besoj që edhe për të mos ta lënduar më shumë situatën, them që duhet të diskutojmë për te i rastit, diçka po ndodh në shoqërinë shqiptare. Kemi shumë vite që po të diskutojmë për këtë çështje. Ka një anomali, ka një lloj denaturimi social të shoqërisë, ka një zgjerim të krimit, ka një përhapje të kësaj limfe antinjerëzore, humane, e cila gati në momente të caktuara duket sikur nuk jetojmë në shoqëri, po sikur jetojmë në një kopshtë zoologjik me skafshve ose në një spital psikiatrik përmes të çmendurve. Sigurisht, krimi në shoqërinë shqiptare ka arsyet e veta, asgjë nuk është pa shkak, asgjë nuk është pa arsye. Ka arsye historike, ka arsye të karakterit politik, ekonomik, ka të karakterit mental, të çështjet të nivelit arsimor, çështjet të formimit psikologjik, çështjet të administrimit të njeriut, aftësive të administrimit të vetes, të zgjidhjes së konflikteve në rrugë humane, në rrugë njerëzore, sikundër se u tha pak më parë në një nga insertet tuaja që konfliktet, pedagogu i juridikut, me të drejtë, konfliktet qoftë civile, qoftë konfliktet e tjera duhet zgjidhen në rrugë kanë mënyra për të zgjidhur, qoftë ligjore, qoftë njerëzore. Unë mendoj që kjo rruga e shkurtër e zgjidhjes nëpërmjet krimit në shoqërinë tonë ka disa arsye. Arsyet historike janë që dhe është krijuar idea sikur këtë po na i sjell liria, këtë po na i sjell demokracia. Është e vërtet që në kohën e diktaturës niveli i krimit mundet që s'ishte në këto nivele kaq të përhapura, për arsye sepse ishte vetë shteti që i thyente dhëmët krimit, sepse shteti ishte në një farë mënyrë edhe kriminali më i madh që bënte ato veprimet e tij që duke shkelur liritë dhe drejtat e njeriut. Në fakt, dalja në liri, verbimi nga kjo liria duket sikur njeriu doli nga vetja dhe në një farë mënyrë kjo gjendja e transit, kjo gjendja e të dalurit nga vetja, e reagimit jo normal, e reagimit antinjerëzor, antihuman, po bëhet shumë dominante në zgjidhjen e shumë problemeve. Dhe unë kam përshtypjen që faktorët tek ne janë dhe faktor kulturor, dhe faktor historik, dhe faktor të tranzicionit, të kapërcimit nga një shoqëri në një shoqëri tjetër, kanë sjell këtë situatë në të cilën ky krimi ka filluar të bashkëjetojë me njerëzit, bile për fat keq kjo antikultura e krimit po bëhet një lloj kulture e pranueshme nga shoqëria. Vini re, nuk përbën ndonjë ngjarje shumë të madhe. Në përjashtim tuaj nuk se ka ndonjë reagim të medias do tuaj. Absolutisht, po të medias, nuk se ka ndonjë reagim të fuqishëm social të gjithë shoqërisë për t'i thënë ndal, stop krimit që po vazhdon të përhapet. Si duhet ishte një reagim i tillë në ç'kuptime? Që të flasim pak më thjesht edhe më trosh. Që të flasim më konkretisht, unë gjithmonë kam idenë që lufta e krimit nuk bëhet as nga një faktor, as nga disa faktorë të ndarë veç. Kanë ata që thonë fajin e ka shteti. Në fakt, shteti demokratik gjithmonë është më i butë, është më i zbutur përballë krimit dhe është shtet ligjor që dënon në bazë të ligjit. Ndikim shumë të ulët kanë faktorë të tjerë që janë faktorët dobësimi i institucioneve të disiplinës në shoqërinë shqiptare. Dhe kjo nuk ka të bëjë vetëm me shtetin, por kjo ka të bëjë me atmosferën e shoqërisë. Janë dy lloj institucionesh, janë institucionet e edukimit që kanë filluar të pësojnë ruptura të jashtëzakonshme, siç është familja, shkolla, media, gjithë sistemet e tjera të edukimit që kanë një rol shumë të madh, sa më shumë të arsimuar, sa më shumë të kulturuar, sa më shumë të zhveshur nga paragjykimet dhe mentalitetet e rrezikshme, sepse në fundit ky djali është në një farë mënyrë viktimë e një paragjykimi maskilist që e çoi atë deri në rrugën e krimit duke menduar që kjo vajza me domosdoshmëri duhet ishte prona private e tij, me cilën ai nuk mund ta realizonte. E dyta, kam përshtypjen që ne kemi nevojë të forcojmë edhe institucionet e tjera të disiplinës, ato që kanë të bëjnë me burgjet, ato që kanë të bëjnë me spitalet psikiatrike, sepse keni parasysh që në shoqërinë e sotshme ne nuk e themi aq sa është, po në rrugët tona qarkullojnë njerëz që kanë probleme me shëndetin mendor dhe që janë lehtësisht rrezikshëm. Pra në një farë mënyrë tipologjia e krimit është përhapur,
Në shumë ambiente, pra kemi krimin në familje, dhunën në familje, krimin shëndetin, kujdesin ndaj shëndetit mendor. Absolutisht. Sepse ne kur kemi probleme, në përgjithsisht e para kemi një lloj fobie ndaj psikologut, psikiatrit e tjerë. Është vërtet. Kur kemi probleme qoftë edhe fëmia jon, mbase do ishte mirë të konsultoheshim apo të këshilloheshim me një psikolog, në vend që fëmia jon të degradojë deri në atë pikë. Kjo është vërtet. Edhe tani që po vija këtu një miku im nga Vlora, është një intelektual vlonjat I cili ndjek shumë këto gjëra, po kishte një propozim shumë interesant, domethënë të vendosen dhe fonde nga buxheti I shtetit për të bërë si thua emisionet posaçme nëpër televizione të ndryshme për të folur se çfarë duhet bërë për ta ndalur këtë patologji sociale që është duke u përhapur. Ka shumë vite që flitet. Besoj jeni koshient, ne gjithashtu që jemi pjesë e medias për shumë vite, që janë organizuar diskutime, debate, emisione pafund për të folur kundër këtij lloj fenomeni, kundër dhunës dhe kundër shumë fenomeneve të tjera. Nuk është se nuk flitet për këtë. Me thënë të drejtën. E qartë, problemi është ajo që theksova. Duhet ky orteku I këtyre institucioneve sociale të bashkëpunojnë. Domethënë, ne kemi shikoni, ne keni vënë re që ne kemi fëmijë neurotik në kopshte. Ne janë fëmijë neurotik sepse në kohën e sotshme dhe ata po janë të dhënë të tërë, mendojnë garën, suksesin që aty dhe vazhdojnë. Pjesa elektronike pastaj është. Pjesa elektronike që ndikon ideja që shumë gjëra zgjidhen me forcë, pra ka ardhur shoqëria ku njeriu I duhet jetë individi I fortë, I suksesshëm duhet jetë me patjetër I fortë, ai duhet sundoj, duhet dominoj, të bërtasi. Dhe këto tipare bën ontologjike, bën thelbësore për njeriu dhe ai nuk në një moment caktuar për të zgjidhur një problem përballë të cilit ngec, siç ishte rasti I dështimit, të themi I kësaj dashurie, atëherë ai mendon që s'ka rrugë tjetër veç përdorimit të forcës, përdorimit të armës dhe marrjes së jetës. Unë mendoj që në shoqërinë shqiptare sasia e madhe dhe intensiteti I krimit tregon që ka rënë shumë çmimi I jetës, vlera e jetës së njeriut. Nuk ka turp më të madh për një shoqëri të merret jeta e njeriut për gjëra nga gjërat më banale deri tek rasti në qoftë që është I vërtet rasti I vrasjes së dy nënës dhe birit në Vlorë, që është një ngjarje akoma tjetër më makabre dhe me motive akoma më banale, sepse në fundit te kjo mund të gjendet ndonjë argument, jo krimi pasionit, megjithëse me të drejtë sot një nga gazetarët e njohur të Shqipërisë kishte bërë një interpretim shumë elokuent dhe shumë të saktë, që nuk është krim pasioni, është defekt kulturor, është defekt I qytetërimit ton, është përplasja që kemi me mentalitetet, përplasja që kemi me qytetërimin ton, të trashëguar dhe këtë që kemi sot. Pra duhet ta... Po kaq e pabesueshme për po flasim për dy të rinj, nuk po flasim për një martesë të dështuar dhe dy 50 vjeçar, deri diku me një mentalitet pak ndryshe, po për dy të rinj, që në fund të fundit sot gama dhe bota e informacionit është jashtëzakonshme dhe ka një ndryshim të paktën. Mendoj që ka një ndryshim në breza, apo jo? Sigurisht. Shiko, kjo çudit flas. Tek ne shumë fenomene të krimit janë atipike. Domethënë, janë jashtë standardit. Dhe vërtet disa nga këto janë jashtë standardit. Për shembull, është e pabesueshme që një qenie latuar intelektuale me një arsim relativisht mirë të kthehet në një përbindësh, të bëhet në një kriminal dhe të gjejnë të rrugën e tmerrshme të marrjes së jetës të dikujt. Nuk kriminal, me sa duket, nuk janë vetëm ata që janë qenie të hutuara apo analfabet apo të pashkolluar. E keqja është që kjo nuk ka të bëjë, krimi tek ne nuk ka të bëjë fare, ose nuk ka të bëjë aq sa duhet me sa duket, as me nivelin arsimor, as me shkollimin, as me pozicionin geografik. Shikoni, ne kemi krimin në zonat urbane, në zonat suburbane, në zonat periferike, në zonat rurale. Është I shtrirë gjithandej. Pra do të thotë që fenomeni është shumë I përhapur dhe do të thotë që ka shkaqe sociale të cilat janë përtej atyre individuale. Atëherë do të thotë që ka ardhur kohë që duhet I vëmë në balancë këto faktorë dhe këto shkaqe që I japin të nxitje dhe këtë spunto kaq të zgjeruar krimit në shoqërinë tonë dhe që po e bën shoqërinë tonë të pajetueshme. Për fat keq. Edhe një gjë të fundit, zoti Tushi, duket sikur s'ka lidhje në fakt pyetja e fundit, por në fakt mendoj që ka të bëjë pikërisht me gjithë këtë panoramë që pasqyruat. E ka fjalën për ngacmimet seksuale. Në mbar botën në fakt ka shpërthyer një revolucion I vërtetë, keni parë lëvizja e famshme Me Too, edhe unë pas denoncimeve që erdhën nga aktorët e Hollywoodit, edhe kjo në fakt shokoi, kur aktorët e Hollywoodit s'kan ditur çfarë të bëjnë, çfarë mund të bëjë një grua shumë e thjeshtë. Natyrisht e sjellim diskutimin këtu në Shqipërinë, ne kemi pasur sot një debat edhe diskutim edhe në emisionin Rezedielli, Ina Gjonçi që është aktore, në fakt e pohoi që po, ndodhet edhe këtu. Dhe kjo nuk diskutohet që ndodhin ngacmimet seksuale këtu, po përse nuk flitet në Shqipëri? Përse vazhdon të jetë një lloj tabuje të thuar që po, ndodh ky fenomen dhe duhet luftuar ky fenomen?
Kjo ka një arsye që është shumë madhore, sipas gjykimit tim, për shkak se problemet e seksualitetit, qoftë ngacmimi seksual, qoftë dhe të marrëdhënieve seksuale tek ne kanë qenë tabu, dhe në një farë mënyrë ligjërimi për seksualitetin tek ne ka qenë i ndaluar, nuk është folur për këtë. Janë konsideruar gjeste të turpshme, për të cilat s'ka pse të di opinioni publik, s'ka pse të diskutojmë, mirë po të gjitha këto paragjykime kanë rënduar përgjithsisht mbi femrën, e cila ka qenë absolutisht, është gjithmonë viktima e kryesore e ngacmimit seksual. Kanë filluar të bëjnë edhe ngacmime meshkuj, po në shoqërinë shqiptare maskiliste kjo është në çike rrallë, akoma nuk e ka marrë atë dominancën, ekzistencën qytetare. Për mendimin tim është një nga ontologji, unë kam bërë në një nga librat e mi, kam shkruar për ontologjinë dhe fenomenologjinë e ngacmimit seksual në shoqërinë shqiptare, duke u përpjekur që të bëj një anatomi të shkaqeve, të mënyrave si shfaqet, të shkaqeve pse etj, sepse kam përshtypjen që është e përzier nga njerë ngacmimi seksual i eprorit i cili kërkon favore seksuale kundrejt një favori tjetër, por nga ana tjetër është dhe një lloj prostitucioni nga ana femrore, se duhet i themi të vërtetat ashtu siç janë, jo vetëm me njërin anë. Pa diskutim, ngacmimi nga meshkuj dhe mentaliteti i meshkujve që femra është objekt seksual dhe për këtë gjë ka ardhur në jetë, domethënë që duhet përdorur dhe shpërdorur seksualisht nga mashkulli më i fortë, më i fuqishëm, më i pasur, nga eprori, nga pronari, nga sundimtari etj, por ka pasur dhe raste kur një pjesë femra është natyrisht një lloj prostitucioni të heshtur që për të arritur disa objektiva të tyre në mënyrë të pamerituar kanë pranuar këtë lloj kompromisi duke e shitur si thua trupin e tyre për të krijuar këtë favore. Mendoj që është një plagë shumë e madhe, duhet vlerësuar shumë. Duhet vlerësuar, shikoni, ka të bëjë me dinjitetin e njeriut. Sepse nëse do ta simplifikojmë dhe këtë gjë, pra nëse do themi që ama se thjesht një marrëdhënie fizike është fundja, nuk është një hata e madhe, atëherë do të heqim gurin e themelit shoqërisë, do të heqim gurin ekzistencial të moralit, të një lloj morali të shoqërisë, i cili nuk është më ashtu siç flitet ai morali ontologjik në qiell transcendental, por është morali personal i njeriu. Dhe ti e cënon femrën, kolegen, shoqen, bashkëpunëtoren, në gjën më të shenjtë dhe më të shtrenjtë që ajo ka, dhe ka të bëjë me dinjitetin e saj. Kurse ti e konsideron si një gjë krejt të thjeshtë, sikur është një mjet konsumi të cilin mund ta konsumosh edhe ti ashtu siç e konsumon dhe dikush tjetër që ka atë në partneritetin e vet, qoftë martësor, qoftë dashuror, qoftë seksual etj. Kam përshtypjen që ne kemi nevojë të emancipojmë meshkujt tanë. Dhe jo vetëm. Shoqërinë, besoj. Pa diskutim, që nga familja, që nga prindrit e tjerë. Këtë paragjykimin maskilist të meshkujve tanë dhe këtë obsedimin, këtë ndjenjen që kanë dhe këtë qëndrim që mbajnë, unë besoj që është i papranueshëm. Edhe kjo është pjesë e një defekti kulturor që kemi, dhe për këtë kam përshtypjen që përsëri këto institucionet e sigurisë morale, shkolla, familja, media, shoqëria civile, të gjitha duhet të ndihmojnë për të krijuar një kornizë të re konceptuale për raportet interpersonale midis njerëzve me seks të ndryshëm, që jo domosdoshmërisht në të gjitha rastet kur je pranë apo kur je në një relacion të caktuar social apo shtetëror, ti duhet mendosh që gëzon të drejtën e favorit seksual ndaj saj. Zoti Tushi, kjo është temë shumë e gjatë, por duhet të vazhdojmë me pjesën tjetër të edicionit. Unë të falenderoj shumë që ishit me neve sot. Shumë faleminderit. Ishim me sociologun Gëzim Tushi, edhe mbyllim këtu bisedën me të.